Po, Prit, ashtu ka Gerta, një qenë, sekond. ashtu ka Po qenë. bëm dialog, nëse ti e ke parë kështu, vetëm dëgjoni me vëmendje. Nëse ti e ke parë kështu, ti më konsideroke mua shumë të fortë që se kam lënë Laertin unë. Që kishe mbikëqyrje ndaj Laertit kishe, unë prandaj thoja e Do të thënë unë jam shumë e fortë. Rozanës. Do të thënë unë jam. Jo forcia unë nuk e jam- mas aty. Si, s'ka Nuk e pas mas forci. aty. Ti në momentin që nuk e me lë djalë, me Po, me nëse më thua me Gjestin, të them tjetër gjë. Me ecë përpara. Në raport një sekond. Me ecë përpara. Në raport me Laertin të me them Gjestin, këtë. me Gjestin Në kam raport me kalu Gjestin të momente them unë bukura. mendim tjetër Unë me pastaj. Gjestin s'kam Nuk nevojë matet mendim forcia tjetër me aty. Gjestin. Nuk Unë me matet Gjestin e forcia kam vetëm thënë tek Laerti, me Enrico Erente. sepse nuk është që vetëm Gjesti ka Laerti qenë- banori i kësaj Ka qenë shtëpie. lezeti i shtëpisë. Po flasim Po për pra, Laertin. Do të atëherë, thotë që unë s'e kam po lënë nuk e ke Laertin, thua forcën ti. vetëm e Ti ke thua e se ke kam tek lënë Laerti, po nuk e ke forcën mbi të gjithë të A, tjerët. Jo, atë është tjetër gjë atë ajo, lëre është ta- muhabet lëre tjetër. ta vendosi publiku, se po Atë kam forcën pyete, unë. ti Ti flasim për Laertin. Atë Ti kur më mendove, bëre ti pyetjen që mendon, the, po, unë që ti pyeta. mendon që unë Po. jam shumë e fortë, për Po. cilën e the? Për Laertin, më Për pyete, Laertin. po. Po, mbi Laertin je, Ah, po. mbi Laertin Po, jam, Po, je më e okej, fortë se mbi Laerti, dorë, po. në rregull. Je, nuk diskutohet. Ai se s'do Po. me nas kalem o zemër. Okej, se mos ta them. Për të tjerët lëre ta vendosi publiku. Për Ne të po tjerët, flasim për Laertin. Po, që Gjesti është më e fortë se ty është. E kam thënë dhe vazhdoj ta them. Ti e thua, po më i fortë se ty është Gjesti? Jo. Ah, jo. Jo. A po ti e Nuk ke kështu? Po, shpresoj. Pse është Gjesti më i fortë se unë? Unë lutem. Mirë, më thuaj pse është? Lutem dhe shpresoj. Atëherë, në rregull, që ka më i fortë Gjesti se unë dhe ti je më i Po, fortë se Gjesti. po. Pse është Gjesti më i fortë, më i fortë, më i fortë se unë? Sepse Gjesti Argument. dihet se çfarë bën në shtëpi. Argument. Dihet se çfarë bën, se është i argument. fokusuar. Është argument. Është i fokusuar. Është argument. Është i fokusuar. Është argument. Se është Përderisa po ta them pra. Po ta them dëgjoj. Përderisa Sepse loja e Argument, Gjestit prit. është bërë vetëm me Eglin në trekëndsh me ty dhe me Eglin dhe është Jo, është zemra ime. mbledhur vetëm Jo, zemra është e izoluar. Kjo e ka Dhe dhënë lojë është e kryesore. izoluar. Gjesti- Loja e Gjestit Gerta, është e izoluar. Gerta se ke kuptuar. Kështu që Nuk jo e e kam kuptuar shumë mirë. Ti Ty të ka mendo, leverdis që të rish me unë- Gjestin, unë uroj por ti tani që të vi. ti Amo, kjo ti e ka dhënë po lojë ti tani kryesore. tani të ka leverdis po po po. Unë kam po çka kam dashtë. Po, e S'është e vërtetë.